Juror, si u mërgëve shumë, votim i fshetaj. Oke. Nuk e përse përse do tjetë votimi i fshetaj. Se këtë do të thejun, përse do të bëjtë votimi i? Po, zakonisht në këtë rast do të tjetë, unë e di që është votim nominal. Është kuvëndi i aqon për... Interpretim për shkërë, nuk është po e heqë mandatin. Kja shpon që ka shkëtu, se pëse do të votohet? Po tishtë e kjo po e heqë më po, apo jo, nominalin e kërë. Votimi së duhet ishte fare më burë. Shne votimi? Shne votimi? Ke dy qëndrime dhe votojmë këtë do mbajmë njërë dhe po tjetrin. Në këtë rast, kushtetuta të thotë qartë fare, parlamenti ja shpije gjykatës kushtetuse. E thotë kushtetuta, qartë do votosh ti? Ti mund votosh, jam pro, jam kundër po. Po jo për ta dërguar, po jam pro heqjes mandatit, ose mbajtjes mandatit, po vetëm kaq. Ajo që votohet, profesor, është çështje procedurale, kam përshtypjen, ajo që votohet është raporti, Pra arsye se Komisioni Imuniteteve dhe Mandateve mund ta kishte vendosur atë që thatë ju, përderisa atje nuk ka pas dakordësim, atëherë do ta vendosë. Po pse nuk ishte dakordësi atje? Po tani pse është? Është histori tjetër. Çështje tjetër ajo. Po jo, pse ti do votosh, nesër ti do votosh. Po. Si rregull, që ti të votosh, do të kesh materialin sot, do ta kisha materialin dorë. Pra, Komisioni i Mandateve, çka ka debatuar? Meca nuk doja ta prekja këtë. Jo, jo, nuk e më kupton edhe një herë. Nuk do të kuptojmi. Nesër do votohet. Një gjë është e sigurt. Çështja duhet kaloj me dojmos gjykatë fshetuese. E në qoftë se voton ti për të mos e dërguar gjykatë fshetuese të paktën si dëgjova në publikun, si dëgjova, atëherë nuk i je ti me kushtetutën. Kaq mbaron, votosi dush pastaj më. Mjafton që ti fut në debat, në votim, ta qojë për të mos e qojë gjukatë shëtuse, e ke detyrë ta qojë zotëni. Nuk bëhet votim për të punë, bëhet votim për tjetër gjë. Njëri grup thot, ka pajtu shmëri, tjetëri thot, ka jo pajtu shmëri, atëre të dyja këto raporte, i dërgohen si që janë gjukatë shëtuse, po në të gjitha rastet, materiali i parlamentit duhet i kaloj gjukatë shëtuse. Po ti kur bën votim... Një qofë se mazhuranca rëzon raportin opozitës nuk shkon gjë në gjykatë kushtetuese. Po pikrisht pra ne po them, nuk orë edhe një nuk diskutohet kjo punë. Po jo, ka edhe rrugë tjera të. Po ka rrugë, por nesër nuk shkon gjë. I dashur edhe një këtë po diskutoj un. Pra këtë po themi, ajo do shkojë dhe do. Ti po përdor forcën e kartonit për të penguar një dispozitë kushtetuese. Dispozita kushtetuese të kërkon shpjerë. Ti si parlament thua nuk jam dakord me qendrimin ose me raportin e opozitës. E opozitës, por dosja me të dyja qendrimet do të kalojnë gjykatë kushtetuese. Se është normale se janë palë atje. Okay. Dhe gjykata kushtetuese bën interpretimin, këtë thot kushtetuta. E në qofë se ti tani me forcën e votës, e rikthen çështjen si 12 muaj përpara, që unë nuk e shpijen gjykata kushtetuese, atëherë çfarë ki bën asgjë? Okay. Dhe ke shkel kushtetuesin, këtë po themi. Flasim për atë që është politikisht